Stina e verës është periudha kur çiftet zgjedhin të kurorëzojnë dasmën e tyre, ku më i preferuar mbetet gushti. Jo vetëm gjatë fundjavëve, por edhe gjatë ditëve të ndryshme të javës, është të pamundur të mos shikosh makina të zbukuruara në varg që i bien burrive pa ndërprerje. Numri i madh i dasmave në verë lidhet edhe me kthimin e emigrantëve në vend që sjellin në Shqipëri edhe traditën e dasmave nga vendet ku jetojnë. Ky vit ka rikthyer traditën e dasmave pas periudhës ku ceremonitë festive nuk lejoheshin si pasojë e COVID-19. Tashmë, dasmat më të zakonshme janë kur nusja dhe dhëndri bëjnë një drek ose dark festive të përbashkët. Ndërkohë, dasmat në kishë janë bërë një ritual. Sipas një raporti të Instat, në një periudhë 5 vjeçare rezulton se numri total i kurorëzimeve në muajin gusht është 13.991.